Një grua u kthye nga pushimet e saja për të gjetur një fshikës masive që pulsonte në kasollën e saj. Ajo vendosi një kamerë për të parë se çfarë ishte brenda. Por kur më në fund çeli, zbulimi ishte aq tronditës sa ajo braktisi shtëpinë e saj dhe iku duke bërtitur. Çfarë mund të ketë qenë brenda? E vërtetë është më e tmerrshme se sa mund ta imagjinoni. Por para se të fillojmë historinë tonë, siguroni që të jeni abonuar nëse nuk e keni bërë deri më tani dhe shtypni zilën e njoftimeve në mënyrë që të mos humbisni asnjë nga historitë tona të reja. Sarah Jenkins kishte nevojë për këtë pushim. 2 javë, diell dhe rër me burrin e saj dhe 2 fëmijët e vegjël. Ishte një aratisje perfekte nga afatet dhe shkolla. Ajo u kthye në shtëpi duke u ndjerë e relaksuar, e rimbushur e gatshme për të përballur përsëri me kaosin e butë të jetës në periferi. Shtëpia ishte saktësisht siç e kishin lënë, e qetë e sigurt, por qetësia ishte gati të thyej. Mëngjesin tjetër Sara vendosi të bënte disa punë të lehta kopshtarie. Ajo veshi këpucët dhe eci në përlëndin drejt kasollës. Ishte një strukturë e thjeshtë prej druri. Ajo kundërmonte erë tokë vjetër, metal i ndryshkur dhe dru i thatë. Një vend për kositëse lëndine, lodra të harruara dhe mjete kopshtarie. Në cepin e pasëm, e varur nga trarët e drurit, ishte diçka e pamundur. Ishte një fshikës, por ishte gjigante. Ajo ishte gati 1 metër e gjatë. Lëkura e saj ishte një ngjyrë kafe e përhimt. Sara ngriu. Mendja i vrapoi, duke përpjekur të përpunonte atë që po shikte. Çfarë është kjo? Mendoi ajo. Është një zgjua. Ndonjë lloj këpurdhe. Ajo dukej alien e panatyrshme. Kjo gjë nuk përkiste këtu. Nuk përkiste askund në tokë. Ajo u tërhoqi ngadalë nga kasollja. Mbylli derën, zemra i rikte fort në gjoks. I duhej një mendim i dytë. I duhej dikush që nuk do ta mendonte se ishte e çmendur. Ajo menjëherë mendoi për fëmijën e saj, Markun. Marku ishte mësues i shkencave në gjimnaz, por pasioni i tij vërtet ishte entomologjia, studimi i insekteve. Garazhi i tij ishte një muze i insekteve të çuditshme dhe pajisjeve shkencore. Nëse dikush mund ta identifikonte këtë gjë, ishte ai. Ajo e thiri atë, zëri i dridhej pak. Mark, jam Sara, a mund të vish? Ka diçka në kasollën time që duhet ta shohësh. Marku mbriti disa minuta më vonë, me një pamje kurreshtjeje të gëzuar në fytyrë. Marku heshti. Ai vështroi në errësirën në sytë e tij u përshtatën. Nofulla i ran ngadalë. Wow, pëshpëriti ai. Në rregull, kjo nuk është diçka që e shoh çdo ditë. Ai nuk ishte më fëmijë i gëzuar. Ai ishte shkencëtari. Hyri me kujdes brenda, duke nxjerrë një elektrik dorë të fuqishëm nga xhepi i tij. Marku kaloi 20 minutat e ardhshme duke ekzaminuar atë, duke bërë fotografi me telefonin e tij dhe duke mbajtur shënime. Nuk mund ta identifikoj, Sara, por kam një ide. Ai vrapoi përsëri në garazhin e tij dhe u kthye me një pajisje që dukej e çuditshme. Ishte një kamerë portative me imazhe termike. Le të shohim se çfarë po ndodh brenda, tha ai. Ai drejtoi kamerën drejt fshikës. Të dy ushtruan ekranin e vogël me ngjyra. Sara kishte pritur të shihte një nënshkrim të vetëm të madh nxehtësie. Ndoshta një larve e madhe, por kjo nuk ishte ajo që pan. Ishte një koloni. Nuk kishte një krijesë aty brenda, kishte shumë. O Zot, pëshpëriti Sara, çfarë do të thotë kjo? Do të thotë se është një fole? Tha Marku, kurioziteti i tij shkencor tani qartësisht i përzierë me alarm. Ai kishte një ide tjetër. U kthye në shtëpinë e tij dhe u kthye me një kamerë të vogël të aktivizuar nga lëvizja. Lloji që përdornin gjuetarët për të dalluar drerët. Ata e montuan atë me kujdes në një raft përballë fshikës, duke siguruar një pamje të qartë. Ata nxorën një kablo nga nën derën e kasollës dhe e lidhen atë me një monitor të vogël brenda kuzhinës së Sarës. Tani ata mund të shikonin atë në mënyrë të sigurt. Ata kishin një transmetim të drejtë për drejtë të monstrës në kasollë. Mund të shihnin atë në një ekran nga komoditeti i shtëpisë së saj. Pritja filloi. Për 2 ditë nuk ndodhi asgjë. Imazhi në monitor ishte i palëvizshëm. Fshiksa thjesht varrej aty. Sara e gjeti veten të paaft, por të qetësuar. Çdo zhurmë e shtëpisë e bënte të kërcente. Çfarë po rritet aty brenda? Mendoi ajo vazhdimisht. Çfarë po pret të dal vetëm pak metra larg vendit ku luajnë fëmijët e mi? Alarmi erdhi vonë të ejtën në mbrëmje. Sara ishte në dhomën e ndenjës duke përpjekur të shihte një film.
Telefoni i saj zhurmoi në tavolinën e kafes, një njoftim nga aplikacioni i kamerës. Lëvizje e zbuluar, gjaku i ngryu. Ajo kapi telefonin. Duart i dridheshin. Hapi transmetimin e drejt për drejt, imazhi nuk ishte më i palëvizshëm. Fshiksa po dridhej dhunshëm, po konvulsiononte. Një vrim errët dhe e lagur filloi të ndahej në mes. Po ndodhte, po çelte. Ajo shikonte e magjepsur nga një përzierje tmerri dhe kurreshtje morbide. Një lëng i trash i errët filloi të pikonte në dyshemen e kasollës. Ajo shikoi ekranin, e paf të largoi. Fryma i ngeci në fyt. Një lum i trash i dredhur i trupave të vegjël, të errët filloi të derdhej nga çarja në fshikës. Mendja e Sarës më në fund njohu formën. Një lakuriçnate, dhe pastaj o pa një tjetër dhe një tjetër. Dyshemeja ishte mbuluar me ta, qindra prej tyre, një bëticë gjallë, e lakuriçve të natës që përmbytnin kasollën e saj. Ishte një makth, ishte një val pislloku dhe sëmundjesh e shfrenuar në oborin e saj. Një neveri primare instiktive mori përsipër. Ajo lëshoi telefonin në dysheme, kapi çelëset e makinës së saj dhe vrapoi jashtë shtëpisë së saj. Ajo nuk u ndal derisa ishte në makinën e saj duke mbyllur dyert. Zemra i rikthën ndërsa shpejtonte larg tmerit që sapo kishte lindur në oborin e saj. Mëngjesin tjetër Sara ul në kuzhinën e Markut, një filxhan kafeje të paprekur në duart e saj. Ajo nuk kishte fjetur. Refuzoi të kthehej në shtëpinë e saj. Ai thiri kontrollin e kafshëve. Zëri i tij duke humbur emocionin shkencor dhe duke marrë një ton shqetësimi serioz. 2 orë më vonë një furgon ndaloi. Një grua me uniformë të qetë profesionale e quajtur oficere Davis i takoi ata në rrugë. Sara shpjegoi historinë, zëri i saj ende dridhej. Fshikse gjigante, transmetimi i kamerës, përmbytje e tmerrshme e lakuriçive të natës. Oficerja Davis dëgjoi me durim, shprehja e saj e palexueshme. Ajo shkoi te kasollja, hapi derën dhe ndriçoi me një elektrik dore të fuqishëm brenda. Lakuriçet e natës ishin ende aty. Shumica tani ishin kapur pas trarëve dhe mureve. Një batanie që lëviste dhe murmuriste me gëzof të errët. E po tha oficerja, duke u kthyer nga ata. Unë e kam bërë këtë për 15 vjet. Kur nuk kam parë një folej kaq të madhe. Ajo shpjegoi se çfarë po shihte. Ishte një koloni e madhe çerdhe e lakuriçive të natës të pikëzuar, një specie rrallë në rajon. Kasolla juaj ishte vendi i përsosur, shpjegoi ajo. E errët e qetë dhe patrazuar për 2 javët që ishin me pushime. Shpjegimi e bëri Sarën të ndjejë sëmur, por një val e vogël lehtësimi e përshkoi. Ishin thjesht lakuriçnate. Ndoshta ajo kishte reaguar tepër. Pra, a mundeni thjesht i nxirrni jashtë? Pyeti Sara me shpresë. Ne mundemi, tha oficerja Davis, por ka një protokoll që duhet të ndjekim së pari. Me një koloni kaq të pazakont, ne duhet të bëjmë analiza për sëmundje, veçanërisht tërbimin. Ekipi i kontrollit të kafshëve punoi për orë të tëra. Ata ishin profesionistë të veshur me doreza dhe maska të trasha. Kapën me kujdes disa nga lakuriçet e natës për testim dhe filluan operacionin e inkurajimit të pajisjes tjetër të kolonisë për të lënë kasollën. Ata lanë kurthe dhe vullosën çdo pikë të mundshme rihyrje, por pritja e vërtet sapo kishte filluar, pritja për rezultatet e testit. 2 ditë më vonë erdhi thirrja. Ishte oficerja Davis. Marku dhe Sara dëgjuan në altoparlant. Kam rezultatet e laboratorit, tha ajo, zëri i saj i qetë dhe serioz. Ne testuam 20 lakuriçnate nga kolonia dhe më vjen shumë keq që duhet t'ju them këtë. Por 18 prej tyre dolën pozitiv për virusin e tërbimit. Sara ndjehu se dyshemeja ra poshtë saj. 18 nga 20, një shkallë infeksioni 90%. Tmeri i vërtet i situatës ishte më në fund i qartë. Shoku nuk ishte vetëm pamja e neveritshme e qeljes. Shoku i vërtet ishte rreziku i padukshëm. Virusi vdekjeprurës që ishte duke u shumëzuar vetëm pak metra larg shtëpisë së saj. Fëmijët e saj luanin në ato borë çdo ditë. Qeni i tyre i familjes shpesh nuhaste rreth derës së kasollës. Por sikur njëri prej tyre të ishte kafshuar. Po sikur qeni të ishte infektuar. Britme e saj, aratisje e saj, nuk ishte qenë një reagim i tepruar. Ajo kishte qenë një instinkt. Në ndërgjegjje e saj e kishte kuptuar rrezikun para se mendja e saj logjike të mundohej. Shtëpia e saj tani konsideroi një zonë e rrezikut biologjik. Një ekip profesional dekontaminimi duhej të thirrej. Ata mbriten me kostume të plota mbrojtëse, duke u dukur si astronaut që eksplorojnë një planet armiqësor.
E gjithë kasollja dhe zona përreth duhet të spërkateshin, çdo sipërfaqe të laj, çdo mjet të sterilizohej. Kasollja, dikur një vend i punëve të thjeshta të fundjavës, ishte tani një vend i vullosur, i ndaluar, një monument i rrezikut të fshehur që kishte qenë në pritje, në hije. Sara dhe familja e saj më në fund ishin në gjendje të ktheheshin në shtëpi, por gjërat ishin ndryshe. Ndjenja e sigurisë kishte ikur. Ajo e gjente veten duke parë jashtë dritarës së kuzhinës drejt kasollës. Kujtimi i masës së dredhur në monitor i diqte në mendje. Ajo kishte qenë me fat, tepër me fat, por ajo kur nuk do ta haronte mësimin që kishte mësuar, se ndonjëherë monstrat më të tmerrshme nuk janë ato që mund t'i shohësh. Ato janë ata që janë të padukshme, të heshtura dhe presin me durim në vendet më të zakonshme. Si do të reagonit ju nëse do të zbulonit një rrezik kaq tek e prurës të fshehur pikërisht në oborrin tuaj? A do të kishit ikur menjëherë apo do të kishit pritur rezultatet e analizave? Ndajeni mendimin tuaj në komente.